Sot, te ka një mesaj për ty, kemi një shtetase italiane, e cila kërkon të di se cila është familja e saj biologike. Quhet Oriclinda Paiusco, jeton në Vicenza të Italisë, bashketon me një zotri italian, dhe është në pritjen e ëmbël. Por, zonja Paiusco thot se nuk do doja të bëhesha nën pa njohur nënën time. Ajo nuk flet shqip, është 36 vjeçe, dhe gjatë këtyre viteve nuk ka rreshtur së kërkuari të ëmën dhe familjen nga vjen. Ne familjen ja kemi gjetur. Baba i saj nuk jeton më, ndërsa nëna, me një bashkëshor tjetër, ka dy vajza. Njëra jeton në Vlorë, prej nga është dhe origjina e tyre, ndërsa tjetra jeton në Itali. Dhe dini cila është çudia? Që ato jetojnë të dyja në të njëjtin qytet, në Vicenza. Oriclinda di emrin e nënës, Thëllënza, por nuk di dy emrat e motrave. Madje, asaj kanë thënë që motrat janë binjake dhe 4 vite më të mëdha se ajo. Por në fakt, historia është ndryshe. Motrat ekzistojnë vërtet dhe quhen Clementina, e cila është motra që jeton në Itali, dhe Marinella që jeton në Vlorë, por janë më të vogla se ajo. Nga ky moment, unë nuk do të tregojmë asgjë, sepse do ta fillojmë ndryshe. Fillimisht, do të çojmë mesazhin që i kemi dërguar motrës së vogël, Marinellës. Vajza të cilës do t'i dërgoj mesazhin tani quhet Marinella. Ne dim shumë gjëra për jetën dhe familjen e saj, por për të gjetur vendin e punës na është dashur të lodhemi pak. Ajo punon në një fasoneri këtu pranë, kështu që po shkoj ta takoj. Përshëndetje. Si kalon? Mirë, si jeni? Unë quhem Enea dhe vim nga televizioni Plan dhe po kërkoj një kolegen tuaj që quhet Marinella. Po. Më shoqëron dot tek ajo? Po, patjetër. Faleminderit. Okay, faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim. Marinella, si kalon? Mirë, unë quhem Enea dhe vim nga Edina Shqiptare nga televizioni Klan. Nga rubrika ka një mesazh për ty. E ke ndjekur ndonjëherë? E kam ndjekur. Okay, duke qenë se edhe në orar pune unë nuk po të mbaj më gjatë, por po dal më një herë në temp. Kam ardhur të them që në telefonin tënd ndodhet një mesazh. Jam në orar pune dhe nuk e kam lexuar. Mund ta lexosh me zë të lutem? Po, e lexoj unë. E dashur Marinella, të dielën njoftojmë në programin e Diela Shqiptare ka një mesazh për ty, Arditi. Se di se kush e ka bërë, se kam iden. Me lejoni të pyes Enean, ka ardhur Marinella sot në studio? Po Ardit, Marinella është sot tu, po e ftojmë një herë. Marinella? Mirë se vjen. Mirë se vjen. Si, e? Mirë. Jo, nuk do ullesh aty, se ti ke parë programin dhe ti mendon që do ullesh aty, është e vërtet? Pa. Ti po shikon kush është nanën tjetër? Ta zbulojmë bashkë. Kurioze janë? Kurioze, ma e pëdorën? Eja. Ska ardhë njeri. Prisi dika, apo jo? Po tani përderisa jam e ftuar këtu? Normal që duhet të ishte dikush. Ne do bëjmë një gjë tjetër. E shikon një vend bash tek publiku? Po. Ta kam rezervuar ty. Do doja që ti të ishe një publik i thjesht sot. Jo Marinella e ftuar të ka një mesazh për ty. Dhe kështu që duke qëndruar dhe duke dëgjuar. Jemi dakord? Dakord. Okej. Okay. Atëre, ulemi së bashku. Ky është vendi juaj. Dhe, mos u shqetëso, kemi dhe kufjet të cilat do doja që ti vendosje. Më dëgjon mua? Pa. Më dëgjon shumë mirë. Mirë.
Vazhdojmë programin? Të vazhdoj. Bukur. Atëherë. Ja kur i kthehemi, dhe tashmë unë do të kem të ftuarën në studio. Ajo është Zonja Pajusko. Benvenuta! Grazie. Grazie. Allora, è quello il tuo posto? Sì. Ci diamo del tu? Sì, sì, assolutamente sì. Perfetto. Sono giovanissima e anche tu, penso. Oh, grazie del complimento. Questo è il nostro studio. Che bello. Come ti sembra? Molto bello, veramente. È stato fatto da un architetto italiano. Ah, sì, vedi. Quindi stai a casa. Sono a casa. Prego allora, prego. Grazie. Quindi, sì. Possiamo cominciare? Sì, direi di sì. Ok, qual è il motivo della sua presenza in Albania e qua nel nostro studio? Allora, io intanto volevo conoscere le mie origini, perché io sono di origine albanese, sono nata a Valona e sono stata adottata 28 anni fa, e però mi sarebbe piaciuto comunque conoscere le mie origini. E per questo ho chiesto il vostro aiuto, in un certo senso. Come ti chiami? Io sono Oriclinda Pajusko. Ho 35 anni, quindi sono nata nel 1984, sono nata ad Oricum, a Valona, e nel 1991 sono stata adottata dai miei genitori italiani. Quanti anni avevi all'epoca? Sette anni. Sette anni, sì. Quindi hai perso anche l'albanese? Totalmente, purtroppo. Però fino a sette anni tu parlavi solo l'albanese, quando sei andata in Italia non sapevi manco una parola. Neanche una, quindi era abbastanza difficile in realtà poi comunicare con i miei genitori perché parlavano solo italiano e io solo albanese. Allora, durante il tempo che sei stata in Albania, sì. Prima di andare lì, sì. Com'era la tua vita e dove stavi? Allora, io in realtà sono stata... ho vissuto sempre in collegio. Adesso non so come si dice in albanese, spiefumis. Bene, cominciamo bene. Esatto. E in realtà dai 0 ai 3 anni ho vissuto in un collegio e dai 3 ai 7 ho vissuto in Spienfumis a Valona. E durante questo periodo cosa ti dicevano delle tue origini? Niente. Io non ho saputo niente fino a 3 anni fa, quando ho rincontrato la mia maestra Vittoria. E grazie a lei e soprattutto grazie a un'amica albanese che mi ha fatto da traduttrice, ho scoperto di avere appunto origini albanesi. Chiaramente le sapevo, ma non sapevo di per sé com'ero da piccolina, quindi mi ha raccontato la storia e mi ha anche raccontato di avere due sorelle. Ah. E queste... come sono queste due sorelle? Io non lo so. Ah, non sai i loro nomi, no? Assolutamente no. Io so solo che queste due sorelle hanno vissuto anche loro in collegio. Uh-huh. Queste sono informazioni chiaramente che io ho ricevuto. Uh-huh. Ed erano bionde al tempo. Uh-huh. Quindi adesso non ho idea assolutamente. E la mia curiosità di conoscerle, perché chiaramente mi sarebbe piaciuto, mi ha portata poi fino a qui. Conosci il nome di tua madre? Sì, la madre, scusate la pronuncia, ma si chiama Sleza. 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 E tuo papà? È il mio papà Tomor. Tomor. I cognomi in realtà non li conosco. È un po' strano perché una bambina di sette anni può ricordare qualcosa, perché tu sei andata via dall'Albania quando avevi sette anni, no? Sì, mi ricordo la vita che facevo in collegio in realtà. Quindi... Però non mi ricordo, cioè in collegio è stata una vita abbastanza dura, nel senso che c'era un'educazione molto rigida, molto rigida. Sì, no, volevo chiedere se tua madre veniva ad incontrarti al collegio o meno, ricordi qualcosa? No, io so che non veniva la madre, io so che veniva la nonna materna,
ma veniva a trovare le sorelle, da quello che mi è stato riferito, e non me. Tu non ricordi niente? Io non ricordo, io ricordo di questa signora che veniva a trovare le due ragazze bionde, gemelle, e, però non ricordo di preciso chi fosse e soprattutto non sapevo che fosse la nonna materna. Era una, per me era una signora, una semplicissima signora. Potrebbe essere che qualche signora veniva ad incontrarti non dicendoti che era tua madre? Non ne ho la più pallida idea, sinceramente. Non lo so. Non lo so. Parto dal presupposto che io sapevo di essere orfana fino a 3 anni fa. Quindi il fatto di sapere che la madre biologica, quindi Teresa, fosse viva, e viva e vegeta, e vive ancora non so dove, ma a Valona, l'ho saputo 3 anni fa, non prima. Chi te l'ha detto? La mia maestra. E come l'hai incontrata? Una bella avventura, nel senso che 3 anni fa io e il mio ragazzo siamo partiti dall'Italia e con lo scopo di trovare appunto la maestra, perché sarebbe stato il mio desiderio in realtà, perché lei per me, quando io ero piccolina, per me era la mia mamma, cioè mi ha fatto un po' da mamma. E il mio più grande desiderio era rivedere lei e rivedere il collegio in cui sono vissuta. E in una giornata siamo riusciti a trovare sia il collegio. Vogliamo vedere un po' le tue foto quando eri piccola con la maestra? Sì. Ecco, vediamole un po' lì. Sì. Ecco. Eccola qua. Questa è stata una giornata particolare, no? Sì, molto. Della foto. Qual era? Questa è stata la giornata in cui i miei genitori sono venuti a prendermi. E mi hanno portato... Quando dici i tuoi genitori, giusto per... I miei genitori italiani. Italiani. Sì, sì. Mi hanno portato le caramelle e mi hanno portato da vestire. E lei è la mia... Colei che mi tiene sulla spalla è la mia maestra. Questa era la foto prima, cioè mi hanno preparata prima di presentarmi ai miei genitori. Mi hanno fatto una foto e poi da lì mi hanno presentata ai miei genitori e mi hanno cambiata. E così sei andata in Italia. E lì sono andata in Italia, sì. Ma i tuoi genitori, chiamiamoli genitori, sì. No, quelli che ti hanno adottato, perché sì. Sono genitori. Perché noi per diciamo, me sono i miei genitori. Certo, dicono sì. Che i genitori sono quelli che ti crescono, no? Esatto. I tuoi genitori sì. Non te l'hanno detto mai una cosa del genere, che tu venivi dall'Albania, così, no? Sì. Ah, sì, te sì, l'hanno sì. Detto? Sì, sì, i miei Quando? Genitori sì. Io fa conto che... Verso 10 anni loro comunque mi hanno detto tutto. Perché, ah, sì? Sì, perché prima chiaramente c'era il problema della lingua. Io in 3 mesi sono riuscita a parlare, sono riuscita a imparare l'italiano, però piano piano c'era da capire come prendermi. Mi hanno detto tutto. Mi hanno detto appunto che sono di origine albanese, che sono stata adottata perché ero orfana. E perché loro desideravano tantissimo avere una bambina, che ero io. Mi puoi far sapere il primo momento quando hai saputo sì. Che era questa la tua storia? Guarda, sono dei ricordi molto confusi. Ti dico, la mamma mi ha detto, mia mamma mi ha detto che ero terrorizzata. Io fino ai 12 anni ero terrorizzata. Perché? Perché avevo paura di prendere le botte. Da chi? Da loro, perché... Perché non eri la loro figlia? No, perché comunque in collegio, posso anche capirli, però c'è stato un trattamento abbastanza... Duro? Sì, duro. Un'educazione dura, severa. Tosta, severa. E quindi quando c'era da sgridare, quando c'era da dar le botte, si dava, insomma... E io di questa cosa avevo tanta paura e quindi... L'hai portata quella tua paura quando sei andata in Italia? Sì, sì, sì.
E poi hai visto un'altra realtà dai tuoi genitori. Assolutamente sì, assolutamente sì. E infatti, quando ti hanno detto che tu eri una figlia adottiva, allora quella paura è stata tornata, no? No, in realtà l'ho vissuta bene. Ah. L'ho vissuta bene perché del resto io una figura materna e paterna non l'avevo mai ricevuta. Quindi per me vedere questi mamma e papà insieme e il fratello, perché poi i miei genitori avevano già un figlio, che mi hanno accolta bene, che mi hanno amata e che mi stanno amando tuttora, questo è stato meraviglioso. Però ero comunque, nella mia adolescenza, sono sempre stata un po' restia, cioè avevo un po' paura. Dopo mi sono lasciata andare e ho vissuto e sto vivendo una vita comunque fantastica, quindi assolutamente. Qual è stato il primo momento che ti è scattato in mente di cercare le tue origini? Tanto tardi, in realtà, perché penso forse 3 anni fa davvero con insistenza volevo sapere le mie origini. Prima no, avevo paura. Prima avevo paura, perché avevo una sorta forse di rabbia, probabilmente interna, con l'Albania, non ne voglio più sapere, non volevo più tornare addirittura in Albania, quindi infatti per la prima volta sono ritornata a Valona dopo 25 anni, sono passati tanti anni prima che io riaffrontassi lì. Ricordavi qualcosa da Valona? Sì, in realtà ricordavo il mio collegio, ricordavo il mare, che ci portavano al mare, ricordavo un po' tutta quella vita che ho vissuto in collegio quegli anni, però sì, dei ricordi belli e ricordi brutti, sì, fanno parte. E qualche parola in albanese ti ricordavi? No, pochissimo. Sì, in realtà ne ricordo 3 in specifico, che è Syri, Unda, adesso so Po, e sapevo Miropafsi, quello sì. Bene. Permettimi di fare un complimento. C'hai un bel sorriso e degli occhi bellissimi. Grazie. Grazie. Il tuo fidanzato deve essere fiero di te. Assolutamente. Ma anch'io sono fiera di lui perché non è facile la mia storia, non è facile accompagnarmi e non è facile soprattutto affrontare le emozioni che io talvolta provo, che sono belle o brutte. Quindi lui è davvero stato un grande. Quindi dopo tanti anni sei venuta in Albania a cercare la tua famiglia. Il mio desiderio inizialmente era quello di rivedere la mia maestra. Ah. Perché io, non sapendo di avere sorelle, fratelli, non sapendo di avere una madre biologica ancora in vita, il mio desiderio più grande era quello di vedere la mia maestra, che io ero affezionatissima e sono tuttora affezionata, perché è una donna meravigliosa per quello che posso esprimere. E il mio più grande desiderio era rivedere lei, rincontrarla e soprattutto farmi raccontare la mia storia, chi ero, perché lei mi ha cresciuta in un certo senso dai 3 anni ai 7 anni ed è stata con me 4 anni e sono stati belli intensi. Per cui quando lei mi disse che in realtà non ero sola e ho queste 2 sorelle che sono gemelle tra di loro, mi si è aperto un mondo, ho detto wow, la mia ricerca non si chiude qui, ma prosegue e fino alla fine io assolutamente devo trovarle. E quindi eccomi qua. Tu vivi a Vicenza, no? Sì. Ci sono albanesi a Vicenza? Tantissimi. C'è stata qualche volta qualche tentazione
di avvicinarsi agli albanesi, sentire sempre un richiamo delle origini? Sempre, io ho sempre, soprattutto da piccolina, quando effettivamente, sai, i bambini sono un po' cattivi, quindi ti dicono che sei un albanese, che sei un albanese di papà, papà, non dico certo. Altro. Ecco, io ho sempre preso le difese perché per me il mio sangue è albanese e di conseguenza... E quindi sì, cioè, io ho sempre avuto quell'attrazione comunque di anche di parlare proprio con ragazzi albanesi per capire in realtà com'era la vita in Albania, perché la mia vita che ho vissuto là è stata chiusa, cioè solo in un posto, solo quel tipo di vita, e non conoscevo Vallona. Io quando sono andata a Vallona 3 anni fa ho detto wow, che bella, che piace. Cioè, nel senso, sì, perché non la conoscevo, non sapevo che fosse così grande, non sapevo che il mare fosse così bello, e quindi sì, no, è veramente interessante. Come mai sei arrivata qua? Sono venuta qua come perché... ci hai trovati? Anch'io sono un'investigatrice. Bene, c'è un posto libero nella nostra redazione. Grazie. No, in realtà, proprio perché io amo parlare della mia storia, ho parlato con un signore albanese, che lui vive in Italia da 20 anni, il mio amico Johnny, e gli ho spiegato in realtà cosa mi sarebbe piaciuto trovare, chi mi sarebbe piaciuto trovare, e lui mi ha detto, non ti preoccupare, ci sono io. E da lì suo figlio ha contattato il giornalista che poi ha contattato me, e da lì sono partite le storie, ho fornito varie documentazioni, ho detto tutto ciò che io sapevo. Quindi informazioni ricevute dalla maestra io le ho trasmesse e gliele ho passate al giornalista. Adesso tu sei in dolce attesa? Sì. Ho saputo. Sì, ed è meraviglioso questo momento in realtà, quindi è perfetto, è giusto. E il nostro giornalista mi ha riferito un bel detto da parte tua, che sì. Non vorrei diventare madre senza conoscere mia madre, vero? Sì, in realtà sì. Come la senti? È un'emozione fantastica, perché secondo me, sai, il fatto di diventare madre io mi fa magari capire tante altre cose, e quindi questo mi fa capire che non bisogna giudicare, ma bisogna solo magari ascoltare e capire dall'altra parte il perché della situazione, il perché si è creata questo distacco, vogliamo chiamarlo così. Io non mi sento di giudicare nessuno, però sono qui per capire in realtà, quindi mi piacerebbe capire tante cose. Però Johnny, sì. Il tuo amico, sì. C'ha tanti altri amici albanesi, no? Sì, lo Lì. So. Me lo ha già detto che ha tanti amici, bene. Ovunque. Ovunque. e quindi c'è praticamente, ci sono diverse conoscenze, e lui anche, tu sai quando sono certi interventi amichevoli, preso le redazioni, e quindi una delle nostre giornaliste molto sì. Care qua, sì. C'è una conoscenza di una signora che vive a Vicenza, che è albanese, sì sì, è albanese, okay. E che è amica di Johnny, ah. Che ha saputo, diciamo, della cosa, sì. E quindi lei si è prestata per intervenire, anche preso le autorità qua, sì sì, e ha fatto molto, però te l'hanno lasciato come una sorpresa, sì. Sì. E quindi noi abbiamo pregato a lei di venire oggi allo studio, ah, perché penso che... è anche il momento di ringraziarla, no? Per quello che ha fatto. Johnny, noi volevamo Johnny, a dir la verità. E anch'io lo ecco, volevo tanto. Ma non poteva. Lo so. E quindi io chiedo ai miei assistenti se la signora Clea è pronta di venire allo studio. Certo. E che mi Clean Gati, ma ben mi scende che mi Gati, e presto in studio, Clea! Mirse bien. Mirse bien. Allora, siete tutte e due da Vicenza, tutti anche a Vicenza. Mie. Clea,
Çfarë të pëlqen ty në Vicenza? Më pëlqen jeta atje, që jetoj. Më pëlqen njerëzit që janë atje, janë njerëz shumë të mirë. Mikpritës, do të thoja. Mikpritës. Edhe janë njerëz që nuk e ndjen veten të huaj. Ndjehem sikur jam pjesëtar me ta. Ti aty je martuar me një italian. Po. Klea, çfarë di ti për jetën tënde? Një jetë gjatë e vështirë. Pyet pak zonjën që ka afër, si ka emrin në italisht? Si, come ti chiama? Linda. Linda. Sì. In realtà il nome completo è Ulrich Linda. Sì, maiusco, cognome. Klea, të thot gjë ky emër? Ulrich Linda, të thot gjë ky emër? Po. Çfarë është Ulrich Linda? Ulrich Linda për mua është një person që këtu e 30 e ca vite më përpara e kam jetu në një institucion. Po. Te ka treguar nëna jote që... Në, në vero. Motra jote ka emrin Ulrich Linda? Po. Non è vero. È vero. È vero. È vero. È vero. Siete due sorelle là vicino. Stai scherzando? Sì. Oh mio Dio. Non è vero. È vero. È vero. Oddio che ansia. Madonna mia, sto morendo. Vabbè. Cioè, a Vicenza? A Vicenza. Tutte e due a Vicenza. Tu sei mia sorella e viviamo a Vicenza tutte e tre, quindi. Oddio che ansia. Solo voi due. Sono... Cioè... No. No, non ci credo, ragazzi. Manco un abbraccio. No, sì, la bacio adesso. La... Dai. Vicenza? Eh sì! Oddio che bello! Ma tu parli albanese? No, purtroppo perché? No. Perché? Perché non lo parlo più da tantissimi anni. Tantissimi. Io ti ricordo quando siamo stati in Atrofia a Valona. Ma davvero? Ma tu ti ricordi tanto allora? Io no, purtroppo. Però mi ricordavo di avere una sorella bionda. Aspetta, scusami. Chiedo scusa un attimino, sto guardando una signora che sta piangendo. Forse poi c'è? Un'emozione molto forte. E pa per scusa. Aspetta, io sono incredula ancora. Vedo delle signore che stanno piangendo e io chiedo. Mamma, po che bello. Ma tu sei mia sorella sul serio. Se pse c'è un'emozione molto forte. Dhe, çfarë janë ato të dyja për ty? Motra. Oh mio Dio, mamma, che bello, che bello. Ecco la piccola. Non ci credo, non ci credo. Oh mio Dio. Cioè. Uluni, uluni, uluni. Mamma mia, ragazzi. Allora? Io ho realizzato il mio sogno, in realtà.
Il mio, veramente il mio sogno era proprio quello di conoscere le mie sorelle. Quando ho saputo di avere queste due sorelle, per me è stata proprio la missione totale, fino alla fine devo trovarle. Ed è meraviglioso, tra l'altro, sapere che una di loro vive a Vicenza. E, no, è incredibile. Non sono gemelle, sono più piccole di te. Sono più piccole di me, sì, è vero? Sì, sei la sorella grande. Io sono la vecchia di turno, quindi. No, no. Più grande sono io. Sei sicura? No. Più grande è lei. Un anno più grande, più piccola di lei. Sì? Ok. Gjatë publiciteti, tani do t'i sqaroni të gjitha, sepse kam vetur një pjesë shumë e rëndësishme. Nëna, pas publiciteti. Beh, tu parli bene l'italiano, sì, perché per io forte, vivo in Italia. Io parliamo in italiano. Menduam që ta bënim në dy pjesë, ka një mesazh për ty dhe t'ja kushtonim totalisht sot kësaj historie, sepse tani ka ardhur dhe momenti më deciziv, nëna. Pasi dëgjova këtë histori, vendosa të shkojnë në Vlorë. E gjeta zonjën Thellëza dhe shikoni takimin tim me të. Dhe ta ndjekim të gjithë së bashku dhe Oriklinda ka ardhur momenti të njëjtë me nënën e saj. Kam ardhur në Vlorë, një qytet që unë e dua pafund. Kam lënë takim me një zonjë, quhet Thellëza. Nuk e kam parë as në foto, sepse nuk doja që të shuaja asë një kuresht jetimen. E shoh për nga largë, ajo po vjen dhe afrohen për të pritur. Si. Jam shumë i lumtur që po takohemi. Edhe unë jam shumë i lumtur që takohemi. Do ulemi? Po. Nuk të lash më kotë takimin këtu, në këtë vënd simbolik, në Kuz Baba, ku Vlorën e kemi në pëllëm të dorës. Pasaj është edhe vëndi shajnë këtu. Është dhe vëndi shajnë. E, pasaj si vëndi shajnë kjo është. I shajnë do jetë edhe takimi edhe gjithë shka që do ndodhi sot. E, jam e mua. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Mama. Apo mirë se erdha unë, se ju jeni. Jo, vendalie. Mirë se erdha ti ve. Bernardi dhe Dorina më treguan që ke një histori shumë interesante. Po. Dhe vendosëm që këtë ta trajtojmë ndryshe. Këtë moment në ka një mesazh për ty sepse zakonisht ju duhet të vini në studio dhe unë shpresoj që ju të vini në studio. Po. Por më përpara, ta tregojmë edhe pak historinë tuaj, përpara se të vini në studio dhe të shikoni se kush ju ka thritur. E fillojmë që në kur ishe gocë e vogël fare? Në fillojmë. Si ke qenë gocë e vogël? Mirë, ja, shu. Si çapajeve, do më thënë, si motër me 5 vëllezë. Dhe pastaj, u shkollove? U shkollova bratë 8 vjeçare. Ke lindur në Vlorë? Jo, kam lindur në Selenicë. A, në Selenicë? Po, në Selenicë të Vlorës. Ati e pasaj, gjithë 8 vjeqaren, ashtu, jo kam qenë shtëpijake, herë pas herë. Punova sako në Pjore. Të them të drejtën, u njojta me një njeri. Ajo ishte... Pasaj su përra. Sa vjeç ishe? 20 vjeqe. A, 20 vjeqe? Po. Ishte dashurie pare jetës tënde? E, dashurie pare jetës tënde. Dhe? Nuk funksionoj. Pse? Se nuk funksionoj nga mentaliteti atje në Selenicë. Po, pse qërë kishtë a ideal? Po, nuk ma deshëm njës e mi. Po nuk e dinin se si isha unë. Në që kuptim? Të shtatëzanis. A, ishe shtatëzane. Mbetë shtatëzane ti me këtë djallë? Po. Si kështë e emrin e i? Tomor. Tomor? Po. Ku është a i? Ka vdekur edhe i.
pas lindjes time. Po. Mbas 2-3 muaj kështu nuk u pa më. Pastaj duke pyetur, më than që ka vdekur duke ikur në një sebeb jashtë, domethënë nga lumi, ishte një nga ato barkat e vogla që hidhesh me ata, ishka u këma, ra. Prindrit e tu, kur ja u theti që mbeti shtetëzane? Pa ja tash me vones. Shumë me vones. Me shumë me vones nuk u bëhesh gjë. Në atë kohë që ja thash atyre nuk bëhesh gjë. Në që kuptim? Po, tani me që isha, dhe më thënë, cupe vetë me 5 vëllezër, kur i thonë. E kishe të vështirë, dhe o thonë? E kisha shumë të vështirë. Po të morin e kishe prezentuar më për para me të shtëpisa, po jo? Po e njinin se atje vëndas ishte aj. A e njinin? E njinin. Po nuk e pëlqyen në si njeri. Ti ishe gati? Si ndodhi kjo gjë, pasaj po bëra pishmënd, kër i thonë tek vetja ime, a i së më deshi ma. Të morin? Po. Po pse? Së më deshi. Mos kishe frikë që të bëjë baba shpejt? Edhe mundet, kujdon, edhe i vogli ishe, do me thëmë, me moshë. Sa vjeqë ishte aji? 20 vjeqë edhe. A ishit bashkë moshatare? E, bashkë moshatare. Pas ka ndodur fatkeqësi në fakt, pra mërësisht që iku aji shpejt, pas ka iku shumë i ri nga jetë. Po, edhe aji ka iku shumë shpejt. Pasaj, gjatë gjithë kohës, unë sfira shtazane. Ika nga që kisha sa njës të mi në Orikun të Vlorës. Ati e pasaj tja vura emri në Oriklinda. Edhe njerë? Tja vura emri në Oriklinda. Oriklinda? E. Kujt? Vajzës, shumë. A, erdi një jetë një vajzë? E. Edhe nga vëndi që është ati e që linda unë, edhe ja qova emri në Oriklinda. Ti nuk rrje do të në shpi me të shpis, apo jo, e kështë të vështirë? E kisha shumë të pranonin me vajzën, apo... Po, herë donin mentaliteti njerëzit atje, lafe, asho, thashe, theme, qa të thua shpi... Tu bë jeta e pa mundu? U bë jeta e pa mundu, nuk u mundu të... ta merja në shpi. E, nuk e merja do të. Nga kjo është kako. Dhe ndetet e kushonit e tu në Orikum? E, ndë një atje. A ty ndetet me vajzën? Pasaj e qova në shpinë e fëmisë, në Vlorë. A, vajzën? Te në ujtë fëtotë, se ishin, janë dy këtu në Vlorë. Një në ujtë fëtotë, një në ata, në skelë. Pas sa muaj që qove ati? Po, në basë dy muajve. E qove ati? Të lindjes atje. Dhe pasaj u këtheve në shpinë e Selenisë? Jo. Po atje më gjetën qa njerës të mi, atje njerës të tia. Se atje koqidova me njerës të burit kjo martova. A, pas sa kohë shumë martove? Pas një muaj e gjysëm. Kjo linda atë unë. U martove? U martova. E njohë e vetë, apo me të njërë me lajmësi? Me lajmësi, se më bënë këto. Koshurin të ti atje në shpinë e fëmisë. Kur i të regove burit? Për këtë vajzë. Po e dinte ai se atje e bën prezantimin. E dinte që në fillim? Që në fillim e dinte. Si e priti ai këtë gjë? Po tani e priti se e priti në fakt një çik kështu. Se nga që ishe vetë në fshat. Me vështirësi? Me vështirësi të madhe. Edhe atje në fakt të them të drejtën nuk e merte. Nga që i kishim bërë, do me thënë, si para pritë kjo unë. E në qofë se jetoj me ty, mund t'i ikim këte nga fshati. Po ikëm nga fshati ne do asho... Do e marim atë, pa, dhe rrisim. Do e marim vajzën. E, dhe marim dhe rrisim. Pra, buri që u mërtove, mendonte që mund t'a merë një të vajzën dhe t'jetoni të bashkë. E, t'jetoni të bashkë. Po me gjitha ato, unë bëra dhe fëmi të tjerë, dy vajza me të. Si i ka nëmëra? Një e kjojim Clementina, një e kjojim Marinela. Edhe ato, unë ja kam vërë. Njëra në 85-ën, njëra në 86-ën. Kanë lindur? Kanë lindur. Një vit njëra pas tjetërës? Një vit njëra pas tjetërës. Edhe kjo po 84-ën.
Në 23 mars të 84-s. Ka lindur kush? Oriklinda. Oriklinda. Po. Aja ishte madhja e Maria. Çfarë ndodhi më pas? Hanë zbaljatu data. U martuan dhe ku shkuat me bashkëshortin? Në shtëpi. Ku? Në Tre Vllazër, jo, në Tre Vllazër gjithkohës. Keni jetuar atje. Ju sot ku jetoni? Un jetoj në lagji 11 janari. Tu në Vlorë. Tu në Vlorë. Kam ikur nga Selenica. Ju kthyet prapë në Selenica apo jo? Dhe jo, pas vdekjes buri të dytë, se buri im ka qenë në Pyore, punon të edhe i në Pyore. Ky Rapo me Minaj. Rapo është bashkëshorti që ju dhuroj dy vajzat. E po. Okej. Edhe nga se, nga që vdekja i, më marën prindrit, 1958. Pas sa vite është martes që ju martuat bashkë? Sa vite martes bëtë bashkë? 5. Vetëm 5 vite? 5 vite. Me Rapon? Me Rapon. Babaj dy vajzave? Babaj dy vajzave vdik në aksident në punë. Ju martuat pra? Jo. Nuk u martuat. Po, e di pse të pyes, ti the burri i dytë, pra ti të morin e quan burrë të parë. Pa burrë të parë tani, derisa su... Të kuptova, ju e thatë, nuk ka rëndësi, ju e thatë dhe rëndësishme është sepse ne krijohet kjo atmosfera. Mua më duket sikur ju kam takuar edhe më parë. Edhe unë prandaj po të flas kaq lirisht sa ndaj dhe në momentin që the burri i dytë, mendova se mos ishe martuar prapë pas Rapos, po jo. Jo, pas Rapos jo. E kuptova. Dhe ti i rrite vetëm me të tre vajzat. Pas një viti të them të drejtën. Unë nga që si kishin kushtet atje në Selenice dhe këto, i qova në Befotrop, këtu në Vlorë. Cilat, edhe dy vajzat e tjera? E, dy vajzat e tjera, unë njojtën atje me këtë. Se ishte akoma, ishin akoma, ajo, vajz. Atere, ti edhe dy vajzat e tjera i qove në Befotrov ku kishe quar vajzën e parë? Po. Oriklindën? Po. Edhe Klementinën dhe Marinelën? Po. Tani, ato i prezentove, i the që janë motra? I prezentova që atje, që ishin të vogla. Ishin të vogla fare? Ishin të vogla. Sa ishin? Me thënë e madhja ishe 3 vjeqe, kurse e vogla ishe 2 vjeqe. Por uajtë nga shumë. Unë nuk i lasë shumë atje. Në 99 në erdhëm këtu në Vlorë. Por erdhëm këtu ne e mora vajzat. Të treja? Të dyja, jo të treja. Se ato të madhen nga që më thanë që u adoptua dhe ka ikur këti nga Shqipëria, ma më rapika. Vërte? Më rapika se nuk më thanë gjë. Si nuk të thanë gjë? Nuk më thanë që unë këtë vajzë do të adoptojmë, se unë i veja gjithë një. Da që unë, da që edhe i më shojtë. Shkoni të shikoni? Po, fshe o razi nga fshati, kur i thonë, nga njërës të tjerëse. Tani atere ishe shumë të kohë e vështirë. Dhe nuk të thanë fare që du të adoptojmë këtë vajzë? Jo, ato drejtoresha, bilesa, të here më thanë për këto të dyja. Që do t'i adoptoni? Këto i thash jo, absolutisht. Kur i thash për këto, edhe për ato nuk doja, në fakt. Kur vajta unë, bas 2 muaj, 3 kje vajta atje, për të par këto, si do vepronin këto, më thanë mua kje vajza e madhe ka ikur. Ku ka ikur? Më thanë një pastruse. Ka iku në Itali. Po mirë, pëse së më thama, po në atë kohë që iku ajo, iku edhe drejtoresha e partë, që në 91-shin. 91-92. Iku ajo, se ku vajti nuk e mora vesh më, se ku vajti. Po me kalimin e kohës, ne, si qupate e mija, dhe më thëmë, e kërkoni në Google, në venin gjithë një atje, interesoheshin e... Kam edhe një djalin e gjagjaj tim atje, mu interesua dhe i në Milano. Po pa pritur mua vjetë, në 2 vjetor, pa pritur, më thënë.
Më vi një plot fuqish mi lagjes. Më thot mua që... Si e ke emrin, më tha mua. Unë e thash Thelloza Meminaj. Se në mbiemrin e burri. Thelloza Meminaj. Po tha... Po, Thelloza Jakupi. Edhe atë e them. Në më thënë, ja tregova të vërtetën edhe e të dy mbiemrat. Më tha ma të kërkon një nga jashtë shtetit. Kena njeri, unë kujtova se mos më kërkon të qupa se ka martuar, qupën e madhe ka martuar në Itali me italian, në Vicenza të Italis. Në qërë qyteti është? Në Vicenza? A, në Vicenza të Italis. Unë kujtova se mos kërkonin këto. Pra njërën nga dy vajzat ti e ke në Vicenza të Italis? E, po e kam martuar me... Me një italian? Me italian, po me regula, do me thonë si shqiptar. Qarë? Me lajmësi e me të gjitha. Dhe kush të kërkon të ty nga Italia? Po nuk e di, nuk e atë me ndova unë, kush do më kërkon të. Se kjo unë flisja natë për natë. Ja, e të po vrisja më ndjenë, edhe më brom gjithë natë e pëndis, po thuj se kam qënë gjithë natë pa ju. Një kjo. Nga... Stresi më vipi ajo, ke parasysht. Ti ke sy shumë të bukur dhe një busqeshje shumë të bukur. Falem deri. Si shkojmë pas historia? Qërë ndodhi? Je interesuar për këtë vajzë? Ke jam pyetur? Interesuar shumë. Edhe para dy vjetëve që bëra dokumentat e kësaj vajzës që kam në Vicenza. Vajta dhe në konsulatën italiane këtu në... Konsulata italiane në Shqipëri, po, që është këtu në Vlorë. Në Vlorë. Vajta u interesova, nuk ma treguan. Me qërë mbi emri unë, ka patur atere, vajza jote e parë? Me Jakupi. Që është mbi emri... I yti? Imi, do me thëmë të vajzëris, Jakupi. Dhe, vajtë u interesove, u jam interesos, më thëmë gjithë nuk e gjeja dhëtë. Kam, da që edhe biles, tha vajzë e vogull, kje kam këtu, tha do marim një ditë pushime, tha do vemi njëherë, tha të dyja, tha në... në ata ambasadën e jashme, italiane këtu në Tiranë. Po rastisi kujdun, inshallah pjetë brekulli për mua. Dume ti dojnë që të gjesh vajzën tënde? Po. Si e parafyturon, jam ku është taj? Po e kam lënë të vogël, parë. Bebe. Ti jeton me Marinelën tani? Tani jetoj të mamaja ime. Mamaja, jemi bashkë. Me maman? Me maman. Si në fillim? Si në fillim, si në qëpëri. Tani, të djelen do më vishdo me të në studio. Po, ishe afer mëndjes. Ska... Dhe pasaj dëshojmë se kusht e ka bërë këtë surpriz, kusht e ka thirë. Kusht do doje që ti ishte? Ajo... Qupa, them. Po dhe aji ti ishe gjallë tani dhe aji do e donë të shumë të... Dhe... Nuk e di. Bashkëshort i dytë, Rapo. Rapo. Do të donë të shumë takimin të në me gocën. E po. Mirë, atëre në dushemi të djelën. Po. Mirë. Të presë në studio. Edhe unë... Jam... E gëzuar shumë, këtë vijë. Mirë, do të të lë pak pa gjumë dërës atë vijësh. Po, pa, ajo s'diskutoj e dojë. Ke që mbrëm që e pa gjumë. Po, që mbrëm, dhe... Dërës atë. Më fotë në zizatë. Do durosh edhe vetëm dy ditë. Dy ditë. Dhe pastaj, besoj që do të të kthej qëtësinë dhe lumëturinë, gëzimin dhe gjithë shka tjene. Të faleminderi shumë. Sepse të paktën flie qetë këto dy netë, sepse për mirë është. Të faleminderi shumë. Të faleminderi shumë kjo
do më dhuroni një diçka të jashtëzakonshme. Po nuk e dim është e jashtëzakonshme apo jo, por do kënaqesh, ti e ndjen brenda. Vendi se se ndjesh, si çdo nën. E ndjen nëna brenda. Po. Çfarë ndjen nëna brenda? Të gjitha të mirat e evlatit, edhe të këqijat e evlatit. Këtë herë ndjen një gjë të mirë? Po, kujdun, të mirë më duket. E mirë do jetë. E mirë është. Të presë në studi. Biru pafshim. Kara. Madonna mia, che agitazione. Così hai saputo la tua storia? Sì. Scusate. Sì, che bello. E così avere il tuo desiderio? Non sì. Diventerai madre senza conoscere la tua madre biologica. Chiaramente. Non ti ho mai chiesto dei tuoi genitori. Vivono? Sì, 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 vivono. Lo sanno che stai qui? Gliel'avevo detto che venivo qua perché probabilmente c'era la possibilità di incontrare le sorelle. Non sapevo della mamma, quindi sì. Mm. E quindi comunque gliel'avevo detto. Sì. Vediamo se tua madre è arrivata allo studio, è arrivato questo momento. Mamma mia. E io ti chiederei gentilmente di cambiare il posto con Clea. Sì. Bene. Perché se lei è venuta... Non ti faccio vedere subito subito. Sì. Va bene? Va bene. Perché lei non sa che Clea sta qua. Ah, ok. Io devo stare qua, va bene qua? Sì, va benissimo. Nëse ka ardhur thëllëza në studio, ajo e ndjen, sepse dhe kur ne shkuam për t'i dhënë mesazhin, të cilin tani nuk do ta shfaqim sepse ndruam mendje gjatë kohës, ajo tha, kur e pyeti Bernardi gazetarin, kush mendon që t'ka ftuar në studio? Ajo tha emrin e Oriklindës dhe Bernardi e pyeti, po përse mendon që është Oriklinda? Dhe ajo tha, sepse zemra e nënës e ndjen se kush e ka thritur. Ndërkohë, shikojmë motrat me dorën tek njëra tjetra dhe është vërtet një pamje e jashtëzakonshme. Është një ndjesi e cila të bën që zemrat të gufoj. Thëllënza nuk e di që Klea ka ardhur, kështu që fillimisht, nëse Thëllënza është këtu, dhe unë do të pyese na nëse ka ardhur, ne do të shfaqim dy motrat, dhe pastaj do të ndodhë surpriza e madhe. Me lejoni të pyese Nea, Nea ka ardhur, zonja Thëllënza, sot? E si të mos vinë ardhit, ka dy netë të tëra pa gjumë, me zi po prej të shoh se kush e ka ftuar. Zonja Thëllënza? Mirë se erdhe! Urdhëro, urdhëro. Ah, të erdha në shtëpi, më erdhe në shtëpi. E, po tani ç'a do bësh? Ta zbuloj më njëherë kush të ka ftuar sot? Po. Do ta shikosh? Dua ta shikoj. E ke aty në monitor përballë. Shikoj. Të dyja motrat. Të dyja motrat. Sa vjet ke pa e parë Klean? Unë Klean 2 vjet. 2 vjet pa e parë Klean. Të ka marrë malli? Po. Jam pak kriminal që nuk po ta lë që ta puthësh më një herë, po kështu i kemi rregullat ne. E po tani sa të bësh? Do durosh edhe pak. Ja dëgjoj mesazhin. Marinela? Që kemi, mami? Si më dukesh? Si me që të emocionuara? Mirë, mirë. Atere, ne të bëm një surprizë, me qënë se unë dhe për një javë, do më thënë, kam ditë lindjen e djalit, dhe motrën kishe 2 vjet pa e parë, dhe doja ta bëja të madhe,
ditëlindjen e djalit edhe kështu që salla dhe motrën që dhe ju të gëzoshit edhe djali im, domethënë, të lumturoj. Prandaj ka ardhur që të bëni festën e djalit. Atëre, unë nga Vicenza nuk kam marr vetëm një, po kam sjell dy. Nga Vicenza? Nga Vicenza. Klea jeton në Vicenza, apo jo? Për Kles, kam si edhe një tjetër. Që të dojë ta njëje, dhe të takoje. Vjen nga Vicenza, Klea jeton në Vicenza, edhe kjo vajza tjetër... Kjo është një shoqe ngushtë të Kles, edhe do të të takonte. Një moment... Çfarë ke? Të lëmza? I urtëra. Çfarë ndjen? Bjej qatë të temë, lumëtori, gëzim, po edhe emocione. Kush është ajo vajzë? Çfarë ndjen ti? Ajo është shoqja e Kleas? Ma hama dhe vjetë shoqe Kles. Po kush është? Si e ka emrin ajo vajzë që ti shikosh? Oriklinda. Se i tu Oriklinda? Suno jo. Ajo është Oriklinda. Vaj ad abbracciare tua madre, forza! Vaj, vaj! Purtroppo. Non c'è problema. Fa un miscaglio, fa... Jam i tepërt. Jo, si e i tepërt. Mi sento troppo. Nuk je i tepërt, jo, si e i tepërt. No, no. Është një pamje fantastike kjo që shikojmë këtu. Ajo është Tatzanë, është tre mojshë Tatzanë dhe tha, nuk do doja të bëhesha nën pa njohur nënën time që më lindi. E così. Che bella. Siamo uguali di nuovo. È vero. Anche con Marinella. Siamo proprio uguali, effettivamente. Ngjajm shumë, ngjajm shumë, ngjajm shumë. Ngjajm shumë. Chi? Ngjajm shumë, si dice. Sì, assomigliamo tanto. Ngjajm shumë. Un po' alla volta. Ishte kjo historia sot, te ka një mesazh për ty. Në qofë se dëshironi që të nashkruani, numrat e telefonit të një duke i parë, 068-22-00-004. Kemi e-mail, ka një mesazh për ty e tvklan.l, kemi Facebook, Edila Shqiptare, Televizion Klan dhe Anna Media. Unë do dëshiroja shumë që ne ti përjetonim bashkë këto momente, janë këto momente cilat e plotsojnë jetën tonë, i japin kuptim, i japin dashuri. Dhe si që jeni ju të lumtura, unë do doja që të gjithë Shqiptarët ishin të lumtur, ta dashuronin njëri tjetrin, sepse jeta është shumë e shkurtër. Shikoni çfarë ndodhi sot. A nuk është kjo një mrekulli? E prapë kuzi. Vjoj me edicionin e lajmeve dhe më pas do të qemi në Telebingon Shqiptare, publicitet.